turbocharge the emerging global clean energy economy. Legislature. We fight the woke in the schools. We fight the woke in the corporations. We will never, ever surrender to the woke mob. Florida is where woke goes to die. Great president for our country. He has accomplished so much. Not on propaganda. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. Remember, 80 million people voted against him. They didn't vote for Biden, by the way, and you know that. Voted against Trump. Does he have a political... Wilson është një figurë kontradiktore. Some people say Wilson was a dreadful president. It's a very controversial guy. America's golden age is just ahead. Dyshimin se ajo ishte pjesë e këtij aksidenti. Historia kryesore për popullin amerikan dhe për republikanët është që pushohet nga puna Nancy Pelosi, 82 vjeçare, që ishte kthyer në një pengesë dhe nxitse e ekstremit majt të demokratëve me ligje të ndryshme në dëm të ekonomisë amerikane. Nuk patëm dallgën e kuqe, por ky është rezultati që republikanët do të kenë kontroll ndaj presidentit Trump. Qeverisja amerikane funksionon në mënyrë të tillë. Presidenti, janë dy dhomat, Kongresi dhe Senati. Çdo ligj nis nga Kongresi, kalon në Senat, pastaj shkon tek presidenti. Presidenti, duke mos pasur të paktën një dhomë, është i bllokuar. Në lidhje me hetimet ndaj djalit të tij apo edhe akuzat për korrupsion madhor të Bidenit, është ende shpejt. Diçka interesante është që kushtetuta amerikane ka një klauzol që spikeri i Kongresit mund të zgjidhë dikush që nuk është kongresmen. Në Partinë Republikane janë 3 Mac të cilët ishin dështues. Mitch McConnell, McCarthy, spikeri, dhe McDaniels, kryetari i Partisë Republikane. Në konferencën e republikanëve, McCarthy ka arritur të fitojë kandidaturat e tij si spiker, por ka 30 vota kundër nga republikanët. Janë disa republikanë, 3 ose 4, që nuk do votonin kurrë për të. Nga krau tjetër, Pelosi ka dhënë dorëheqje nuk të jetë më kryetarja e minoratës për kongresmenët dhe kongreswomenët e demokratëve. Pra, ka dalë një kandidaturë si Zeldin, kongresmeni i cili solli atë dallë të kuqe të vogël në New York, ku 4 karrike u flipën, u kthyen nga demokrat në republikan. Gjithashtu përmendet dhe emri Newt Gingrich, i cili ka qenë spiker në kohën e presidentit Clinton. Një mundësi tjetër është që McCarthy, që ka votat më shumë tek republikanët, mund të bëjë një aleancë me një grup demokratësh, por kjo do të krijonte problem për të ardhmen. Tani, në qoftë se do të ndiqte përvojën e plakës Pelosi, e cila kryesonte vetëm me 5 karrike më shumë, por duke bërë trysnit madhe, në qoftë se më dilni kundra, s'keni as $1 për fushat, McCarthy do të ishte edhe ai i fuqishëm. Por unë kam frikë se disa republikanë nuk do ta votojnë McCarthy, sepse kanë probleme. Është Freedom Caucus, është ekstremi djathtë republikan, kanë nxjerrë një kandidat, mori 30 vota. Dhe gjithashtu do të jenë dhe kongresmenët e Trump, që është një bërthame madhe, të cilët nuk duan më që të kenë në leadership si në Senat Mitch McConnell, ai arriti ta ketë këtë me votë, por dhe McCarthy. Le të presim, ndërkohë që edhe kryetaria e Komitetit Drejtues Partisë Republikane McDaniels nuk ka pse të jetë më në këtë post. Shumë analistë këtu thonë që nuk duhet fillohet me hetimet në 6 muajt e parë, sepse duhet t'i afrojmë votuesit amerikanë çfarë zgjidhjesh do t'i japin republikanët. Deri tani kanë goditur
dobësinë, krizën ekonomike, por nuk kanë dhënë zgjidhje se si mund ndilet nga kjo. And it was Ron DeSantis in Florida. Massive victory down there, right? Unfortunately, Donald Trump lost the rest of America. Go ahead. All right, let's go to Robert Papa from Albania. Yeah, what about the open Balkans? We are supportive of all initiatives that would enhance economic cooperation, integration, and boost stability and prosperity in the Western Balkans. Ky është anti-shqiptari patologjik Nick Gage. Nga pas, vin kukullat e tij, Gramos Pashko dhe Blendi Gonxhi. Then that our partnership with Albania is with the Albanian people. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. And, stay strong. Nga beteja e republikanëve, hyri paksa në lojë dhe zëvendës presidenti Pence, i cili çuditërisht në mënyrë habitore ishte tek CNN, kanali majt amerikan, dhe kërkoi të bënte case-in e tij për votuesit amerikan. Por në një përplasje Trump me Pence, nuk diskutohet që Trump është më i fortë. Por Pence përfaqëson votat e evangelistëve protestantë amerikanë. Për këtë arsye Trump e mori në tiket për zëvendës president. Pra masa e evangelistëve protestantë amerikanë janë më e madhe se masa e deniersve, e mohuesve të zgjedhjeve të 2020-t, ata kongresmen dhe senator kandidat të cilët thonin që zgjedhjet u votën. A do të vendosin përsëri evangelistët protestantë, dikur të mbështetur nga strategu kalorov i George Bush, apo Trump do të rifitojë energjinë e tij dhe të jetë i ashpër ndaj rivalëve. Në fjalimin e tij ku deklaroi për president, 18 minutat e para ishin brillante. Nxori arritjet e tij, dobësinë e Bidenit, por fjalimi ishte 1 orë 4 minuta, pjesa tjetër nuk u vlerësua dhe Trump tregoi mungesë energjie dhe njerëzit arrin të kuptojnë, jemi 2022, nuk është 2016 kur ai ishte incandescent dhe imposhti të gjithë kandidatët republikan edhe kundërshtarën Hillary. Tashmë një figurë si DeSantis është konkurrues. Megjithatë, Trump i kërkon thjesht votim. He said thank you to the wrong country for inviting him to a major summit on the environment of all things. They fly for days to get there, and then he calls the country a name that was actually a country on another continent. And he's leading us to the brink of nuclear war, a concept unimaginable, just what's happening. We can't let it continue. Joe Biden is the face of left-wing failure and Washington corruption. He had a big G20 dinner tonight. Everybody flew over to wherever they flew over, and guess what? He never go and do it's a massive rally. This could be over 1 million people. And by the way, I think it was substantially over 1 million people. You never hear that, but I think it was substantially. Did the DOD go to Pelosi? Yeah, he did. And they turned Chris Miller, who was a great guy and did a great job. He went to them. I didn't do it as an order. I did it as a suggestion. Because remember, they run the police. Right, in the district. Pelosi and Schumer run that whole operation. So a lot of people don't know this. They don't like to report it. So they went there. They recommended that I said, only because I knew the size of this crowd was going to be enormous. What you see there was, again, a very small number of people relative to the people that heard the speeches and went home. And I said 10,000 people. And Nancy Pelosi turned it down. Did you ever ask her why? Did you ever find out? No, I didn't ask her why. Okay. She'd well, next time I talk to her, I'll ask her. It would be a good thing next time you talk to her. The country was when we fled Afghanistan, the way we got out. Not getting out. We should have gotten out with strength and dignity. And we got out like, I won't say it, we got out in a way that should never, ever happen to this country again. But every one of those leaders that you're asking about, every one of them is watching that. Okay. And they no longer
respect our country. So I'm trying to assess Putin and Xi. Who between the two is a bigger threat to America? When you have nuclear, everybody's a threat. That's why I ended the Iran nuclear deal, because Iran was a threat. And I think they're going to give it back to them, which is not even believable. And if they do, Israel may not exist for very long, because that's what they have in mind. You can never do that. But I think when you have nuclear weapons, it's a different ballgame. There's two individuals who can order the nuclear weapons. Let me tell you about both. I know both of them even better than I know you, and I know you pretty well. But I know both of them even better. I would say this: both very, very strategic, very, very smart. They both love their countries. They really do. They love their countries. They were afraid of this country, of our country. They're no longer afraid. They have no fear of our country anymore. They have no fear because of the leadership. A year ago, they had tremendous respect and fear, whatever you want to call it. Today, they have none. I think they're both at the top of their game. Our gentleman is not at the top of his game, but most importantly, I'm not sure he ever was. If you look back at his record, if you look back at the decisions he's made over a 40-year period, he has never been at the top of his game. We'll get to him. But you still haven't answered my question. Who's more dangerous? I think, honestly, they're both dangerous. It depends on what day you're talking about. China has a massive military. I did ask this question to Putin, because Putin is an interesting guy, but he's a little bit, he loves comedy, believe it or not, and he loves sarcasm. And usually I'd ask him about a question, and he'd say things like, oh, they're sort of like nothing. I asked him about China, and he was very serious. He said, exact words, they are a great and powerful force. They are a powerful, powerful nation. There was no smiling. There was no anything. Pjesë e setit të agjenturës. Necmi Hoxha është anterëzes. Zonjusha me flokë të thinjora. Babalarët e tyre nuk I vran sot. I kemi vrarë gjatë 40 vjetëve që I kanë shkuar, 45 vjetëve. Edhe unë propozoj të arrestoj. Po mirë ta. Po sigurisht. Dakor, po si. Lutem. Partia ime më arreston? Po partia tënde të arreston se ke më faj. Një shqiptar amerikan ka pësuar një aksident në Shqipëri dhe akuzon që forcat e dikushme të sigurimit mund të kenë gisht në këtë aksident. Mendoj se vendosja e makinës, plerave në mes të rrugës, pikërisht në kohën kur do të kaloja unë, është e vendosur me qëllim për aksident. Mendoj se ka disa forca të cilat janë interesuar për të eliminuar. Një, është ish sigurimi I shtetit shqiptar që u shkri një me asfalin greke në njëra pas viteve 90, dhe unë si një diplomat I lartë I qeverisë demokratike shqiptare në Washington, kam mbrojtur në të tërë veprimtarinë time politike të drejtën e shlirimit të çabërisë nga pushtimi. Kjo më ka vendosur gjithmonë të jem në krahun e një kësaj force të errët asfalisë, e cila më ka ndjekur gjatë gjithë kohës. 3. Manipulimi që policia kërkoi të bëj, duke kërkuar të thotë se unë isha I pa vendosur rrypin e mbrojtjes, më shton dyshimin se dhe ajo ishte pjesë e këtij aksidenti. 4. Kur unë kërkova mbështetjen si qytetar I shtetit amerikan për të pasur mundësinë e cila do të më ndihmonte, mora një përgjigje gjenerike sikur të kisha humbur rrugën. Kjo
më shton akoma dyshimin se dhe brenda institucionit të ambasadës amerikane dikush segment ka ditur se do të ndodhte ky lloj aksidenti i cili nuk përfundoi me marrjen e jetës time. Në 14 nëntor 1908 është mbajtur Kongresi i Manastirit për gjuhën shqiper për alfabetin në manastir. Është krijuar ideja sikur Fishta ka qenë kryetari i Kongresit Manastirit, në fakt ka qenë Mithat Frashëri, kryetari i Balltit Kombëtar më vonë, i biri Abdul Frashit, por personi që ka vendosur midis alfabetit stambollit dhe alfabetit me gërma latine do të ishte Bajo Topulli. Këtë gjë e ka marrë përsipër pikërisht Bajo Topulli. Merita për mua e vendosë këtë alfabeti që jemi sot pas një diskutim. Është e patur gjë Fishtës, nga pikpamja gjusore, lingustike, profesionale, pa diskutim. Po unë mendoj që po kaq përgjithësi ka dhe Bajo Topulli. Fakti Bajo Topulli ndërtoi një komitet 11 vetash, duke vënë në krye atë gjë Fishtën, ishte humbja parë shumicës muslimane në Kongres. E themi, Fishta, Luiq Gorakuqi, Ndrëmije dhe Mithat Frashi, Bajo Topulli, Vrioni, Kolonja, Buda, Cilka Gjeriazi. Nëse raporti ishte 1 me 9, 9 musliman dhe 1 katolik, në komitet u vunë 4 musliman dhe 6 krishterë, 7 krishterë. Mos vallë ndjenja kombëtare ka qenë më shumë e theksuar tek ky komunitet i këtyre prifëmijëve erudit. Jo, pa diskutim ke Vasil Dilo, unë e gjesh të shprehur. Kështu, haptas fare. Në qoftë se kleri katolik shqiptar është me të vërtet shqiptar, ekzistenca e Shqipërisë dedikohet vetëm atyre. Kjo është e shkruajtur me kjo. Ndjenja e Adeu. Puna është, siç e kuptoj unë për shembull, për këtë punë punon 400 vjet klerikët katolik, që hapën shkolla për shpikën letërsinë, ata e shpikën letërsinë shqipe. Bile, tek Atustin Rota, po të shofish, ka një gjë të mrekullueshme ku na tregon se si ka lindur tingulli dhe fjala në gjuhën shqipe. Një rokshët. Më fal, pa diskutim një rokshët, por ekziston një libër pak i çuditshëm për veshjet e shqiptarëve. Është i vitit 1968, që është mbajtur në botuar në Shqipëri apo? Jo, në Prishtinë. Prishtinë. Dhe profesor Ahmet Kelmendi, gjuhëtar, ka një analizë në 2 faqe, ose më saktë, 1, 2, 3 faqe gjys, një analizë të mrekullueshme mbi mënyrën se si ka lindur gjuha shqipe fillimisht. Edhe shkruan, influenca e tingujve indo-evropian mbi vokalizmin e gjuhës shqipe mori fund në shekullin e 14. Domethënë, në shekullin e 14, pa hytur turqin. S'ka punë fare me turqin këtu, kemi formimin e gjuhës shqipe. Formule pakëzimit. Dhe ata që pretendojnë që gjuha shqipe është e lashtë, është e vjetër, nuk kuptojnë një gjë. Të gjithë përkthimet që janë bërë të autorëve tuaj, që kanë folur mbi vjetërsinë e gjuhës shqipe, kanë bërë një mashtrim. Fjalën i lashtë e kanë përkthyer i vjetër. Fjala i lashtë do të thotë gjendje, situacion social. Kurse fjala e vjetër është çështje kohe. Nuk është gjuha shqipe e vjetër. Gjuha shqipe është tepër e re, ka 400 vjet gjuha shqipe. Por struktura e gjuhës shqipe është tepër primitive. Është tepër primitive. Dhe këtë gjë të paktën Androkuli Kostollari e tha në Kongresin e Lehtëshikimit vit 1972. Zgjedhjet në SBA natyrisht që ndiqen me interes, me kërshëri nga shumë vende. Europa pa diskutim, por nga vende të vogla si Shqipëria. Krijohet ideja se nëse djathta vjen pushtet, do të mbështesë të djathtën në Europë, të djathtën në Shqipëri ose anasjellca. Faktet kanë treguar që kjo nuk ka ngjarë dhe nuk pritjet të ngjas, sepse fitoi Trump dhe nuk ishte mbështetës me djathtën, apo në kohën e presidentit Bush, ose thjesht edhe Biden aktualisht nuk është se është me të majtët shqiptar. Ne shikojmë përplasit që Rama ka, nuk shkon tek festa 4 korrikut, denigrues ndaj ambasadores amerikane, dhe raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit e nxjin qeverinë shqiptare, korrupsionin, autokracinë. Pra, zgjedhjet në Kongres dhe në Senat
janë më shumë për problemet e brendshme. Në politikën e jashtme, Amerika luan me 100 vjeçar. Nuk kthehet timoni politikës së jashtme thjesht me zvendësimin e disa karrikeve në Kongres ose në Senat. Por, përmes lobingjeve, të cilat shpenzojnë miliarda dollar në Washington, vendet ndryshme krijojnë akses tek zyrat e pushtetit, hearing në Kongres, hearing në Senat, dhe natyrisht kjo ndihet tek shtete me fuqi, Mitsotakis, Erdogan, i cili shpresonte që nëse republikanët do të merrnin Senatin Amerikan, do të realizojë shitja e F-35 avionëve bombardues, çka është pezulluar, nuk ngjau. E njëjta gjë me Netanyahu, i cili shpreson më shumë të djathët në pushtet në Amerikë, edhe pse me të majtët ka lidhje, por duke u paraqitur si konservator, do të dëshironte më shumë që të ishin republikanët si në Kongres dhe në Senat. Për vendet vogla, thuajse nuk ndodh asgjë. Politika e jashtme përfaqësohet nga Departamenti Amerikan i Shtetit, i cili, për të qenë real, ka kulturën korporative, të themi, liberale ose ultraliberale. Në Shqipëri përmenden shumë burokrat Escobar, të cilët flasin në emër të Amerikës, por që janë persona që këtu nuk i njeh askush dhe nuk kanë monopolin e të drejtës, e së vërtetës, e forcës dhe asaj që mund të ndodhë në të ardhmen. Përpara tij ishte Matt Palmer, një figurë që krijoi shije të keqe në Shqipëri, që sot është në një ambasadë, në rol zëvendës ambasadori, dhe nuk ka ndikim më në politikën në Ballkanin Perëndimor. Kjo do të ndodhë dhe me Escobar. Kongresi, Senati, kanë pasur qëndrime të ndryshme, madje edhe të çuditshme. Për shembull, Senati Amerikan në vitet e para mbas luftës dytë botërore ka mbështetur një rezolutë që Vorjo e Piri i takon Greqisë. Skandaloze. Dhe menjëherë, Departamenti Amerikan i Shtetit doli me një deklaratë që qëndrimi i Senatit Amerikan nuk përfaqëson qëndrimin e administratës amerikane. Kjo është normale. Por, ka dhe raste tjera, kur presidenti Reagan deklaronte në fjalimin e tij brillant që zoti Gorbačov zhduke këtë mur në Berlinin lindor, në kufime atë perëndimor, të nesërmen, Departamenti Amerikan i Shtetit dilte me deklaratë që nuk është qëndrimi i departamentit lidhur me këtë problem kaq të madh. Ose siç ndodh së fundmi me Biden, i cili ka bërë deklaratë do ta heqim nga pushteti Putin dhe menjëherë zëdhënësit thonë që nuk është kjo politika e administratës. Në diplomaci ka dhe gjuhë që kuptohet dhe nuk kuptohet, duhet të jesh aktor i fortë dhe ta njohësh sistemin e politikës amerikane. Janë mbi 2000 lobistë të huaj në Washington. Miliona, miliarda dollar për të blerë akses. Natyrisht, vendet e mëdha e kanë më të lehtë. Ato që shpenzojnë më shumë para për përfituar akses janë vendet afrikane, arabe, jo pak edhe Shqipëria ka shpenzuar, jo shikoni fotografi pa kuptim të majorit kryetarit Bashkisë së Tiranës me spikerin e Kongresit ose në Senat, nuk ka sens se si të ndodh, sepse nuk përfaqëson asgjë në politikën e jashtme, nuk e ka këtë tagër, por dhe vizita të tjera, investime që krijojnë probleme, dhe nga ana tjetër dhe diplomatët amerikanë që janë në Shqipëri, jo rrallë nuk kanë mbrojtur interesat dhe imazhin e Amerikës, por e kanë dëmtuar me dashje apo pa dashje, nuk mund ta themi dot, por menjëherë mbasi janë larguar nga posti i lartë i ambasadorit, pa e pasur dhe gradën ambasador, janë zvetnuar, janë fashitur, janë zhdukur, nuk ka lënë gjurmë, sepse nuk janë figura të zgjedhura me votë, nuk janë figura politike, janë burokrat në burokracinë e madhe amerikane. E kam thënë disa herë, Departamenti Amerikan i Shtetit ka 25.000 punonjës, politikë janë 200, 300 ose 250, të jemi më të saktë, 25% janë të CIA. Pra, burokracia vazhdon. Dhe Trump këtu donte ta shkunte dhe e shkundit 400-500 vetë dha ndorëheqjen, sepse ai donte, si thoshte ai, ato fytyrat e shëmtuara që bëjnë politikën e jashtme më pengojnë, pra të fushte konkurimin
aftësitë, zhvillimin, inteligjencën e sistemit privat amerikan, sepse duket diçka që nuk shkon për jetë një vend pune në administratë, ndërkohë në sistemin privat, në qoftë se nuk ke arritje, skarcohesh, humbet vendin e punës, duhet të rritesh, ndërkohë me të palmëri shkruan